As një nga gratë greviste të kuvendit nuk ju përgjigjen ftesës për takim të Komisionit për të drejtat e njerëzit. Na sot kemi vendosur me thirr me ministrin e parë me gratë edhe panën me thirr edhe sekretarin edhe pronarin e firmës ose personi i cili është përgjegjës për anën e firmës. Padresh me vozhur, se nuk është poenta me vozhur, është poenta me buzgjidhje. Mendoj që na jemi vonu mi dëgju këto gra që para derës tonë kanë ajë aty. Pavarësisht kësaj, ftesën u a bën përsëri. Hajde, hajde brenda. Hajde brenda. Megjithatë vendimi i tyre qej i njëjtë. Na kemi lënë kuvendin edhe persona përgjegjës për me gjetë zgjidhje për këtë punë. Kur? Mas 3 muaj dite? Na kemi lënë, na kemi mendu si komision se mundini me gjetë zgjidhje. Tash kur kemi pasur mundini... Nuk dojmë zgjidhje prej e kujtë, ma nuk dojmë zgjidhje prej e kujtë. A nese doni me inë mrenda, na si komision për drejtave njerëzit kemi vendosë... Falem për më shumë se 3 muaj dite kanë kaluar para nesh dhe nuk jenë marë fare se rezisht me neve, ne kemi konsideruar se ata po kërkojnë që të fotografohen me neve dhe thonë që ja që ka përbujmë na për juve, ata për neve nuk kanë bëzë gjo dhe na tani edhe nëse kryetari i kuvendit na thret, ne nuk i përgjigjemi kryetarit kuvendit, presim raportin zyrtar të inspektoratit punës dhe është gjithçka në rregull. Ashtu siç e kemi filluar, ashtu edhe kena me e përfunduar. Ish-punëtore teknike të kuvendit pagueshin 270 euro në muaj, derisa hynë në grevë për dy arsye, pagë më të madhe dhe t'ju pagueshin kontributet pensionale. Ndërkohë punën e 14 grevistëve tashmë janë duke e kryer disa gratë të tjera të cilat kompania Schaffberger i punsoi së fundmi.